Kuadrat fushas, cilët e kemi deklaruar të hapur së më parë. Fushas vullum të Albania, po e duam Shqipërinë e re të zhvilluar të bekat. Ne fillojmë tani edhe ta konkretizojmë projektin. E pastaj pas projektit dhe pas përballjes me ide të ndryshme apo mendime të ndryshme, le të fillojmë konkretisht pastaj edhe aksionin ton ose veprimtarinë ton, e cila besoj se do jetë e dobishme për të gjithë njerëzit në Shqipëri. Veprimtaria e cila do përshkohet nga slogani bëjë nderi vendit tonë fton Shqipëri sa më shumë njerëz. Synojmë të përfshijmë sa më shumë të rinj edhe të reja, po edhe aktorë të tjerë të interesuar në këtë fushë, kryesisht sipërmarrës, shkollat, organizata ndryshme jo fitimprurëse, institucionet publike e kështu me radhë. Do skicorim edhe hartën e partneritetit me të rije të reja, me student, me nëzën shkollat mesme të ati qyteti, po ashtu edhe me organizatet ndryshme, apo me intelektual apo zyrtar të administratës publike. Numëri 100 është një numër i cili janë synim, po ne letë ja fillojmë me pak. Ditë për ditë me nga pak edhe të shojmë se sa do jetë tërhesur si projekt, e sa magnetizus do jetë, deri në fund, në mënyrë se të arrimin si në dhe të kapërcemi si nëshim. Ne tani kemi gëgja eksperiencë në organizimin e fushatave tjera, kemi edhe eksperiencën më përparshme të organizimi fushatës të solidaritetit në ndihmë të familjeve të malësi, në kohën kur kishte shumë borë, në malësi një gëllë ndëri. E nisëm me pak, ideja ishte jetë një kontributin tonë, po pa caktu shifra edhe në fund kur ne mbyllëm fushatën ishim të shifrat 10.000 pagë. Nuk është pak, për ne është shifra madhë, është sukses gëgja i madhë. Për ne ishte sukses një e solidaritetit cilin e forcum edhe e bam për me dalë në duke të zdo familje shqiptare, kërësisht në qytetet Tiranës dhe Durrësit apo edhe në qytetet tjera bregdetare. Po ashtu, vum pa edhe njëherë lidhë që egzistojnë midis njerëzve të thjesht apo njerëzve që janë të mushur me solidaritet, po në interesojnë edhe tani të fjodhojmë edhe të formësojmë këtë lojë projekti, në formë një fushate cila do njësë me zërët tjeshta konkrete, tjenë sama praktike, edhe pastaj të shojmë fund dhe sa ne mundem me realizu, për besoj se optimizmi do ishte gjaja ma rëndësishme në këtë fushat, sikur se dhe në cita fushatet tjere. Në pa optimizm, me pesimizm, jetër nuk ka variacion farë. Me optimizm ke disa variante pastaj për zjelë dhe prodhojnë shumë variante tjere. Por janë dhe shumë pozitive. Unë besoj se javën tjetër, ne do ishte mirë të organizojmë takimin e leadership forumit, në është një ditë tjetër, jo ditë në hanë, sepse shumisa janë të angazhuar në mësime apo në punë, po në është një fundjavë shumë në djetër, një qytet tjetër. Në shojmë gjithë bashkë me këto makinët, letë fillojmë me 10 makinët, apo 20 makinët, dhe pastaj letë në bashkojmë makinët tjera. Bëjnë dhe vendit tënë, fëtojnë Shqipëri sa më shumë njerës. Kërën është edhe slogani i gjithë fushatës cilin ne do realizojmë praktikisht në gjithë të qytet, në Shqipëri, po dhe në qytet tjera të rëndësishme, të vendet të huja, kërësisht të rajonit, po dhe të vendet përndimore. Të shkohet thjesht në një qytet, pas një parade, ose parakalimi me këto makinet edhe me sloganet tërën, do së nëjmë të nërtojmë sa më shumë kontakte në atë qytet, në përmjet organizimin disa tavolinë të rumullakta për një herësh, në formën e quen focus group ose focus group discussion, tavolinë të rumullakta me një numër jo matë mund se sa 20-25 antarësh, ose pjesë marësish, ku mund t'ja fillohet edhe me 5 pjesë marës, me 10, me 15, dhe me 25. Do bëhet përmbyllje e tavolinë të rumullakta me disa propozime, propozimet cilat mund të shkojnë pushtetit lokal, këshillat bashkiake apo komunal, si ide, kthjellta për zhvillimin e turizmit për këtë sezon turistik, po ashtu edhe pushtetit qendror, prapë së prapë si ide të kthjellta për
edhe shumë qarta, shumë praktike, shumë konkrete, shumë reale, të prekshme, të linura prej territorit, të zhvilluara në territor, që i përcjellin bojërisht si administratës publike lokale, ashtu edhe administratës publike qendrore, për bashkërendimin e punës dhe mbarvajtjen sa më të mirë të sezonit turistik. Ju e dini se sezoni turistik për neve dhe për gjithë popullsinë në Shqipëri, për këto 6 muaj është një sfidë, sfidë e cila po të realizohet mirë, sjell të ardhurat. Nëse sjell të ardhurat, do hap shumë vende të tjera punë, edhe do minimizoj shumë prej problemeve sociale që ne i kemi aktualisht. Ne kemi një mekanizëm dorë, kemi mundësi me prodhuar disa vende punë që nuk janë vetëm disa, por mund të jenë edhe më mirë. Por le të aktivizohemi të gjithë. Qeveria qendrore do bëjë pjesën e vet, qeveria lokale mund të bëjë pjesën e vet. Shoqëria civile bën pjesën e vet, por nëse ka një bashkëndim dhe ka një motivim të njerëzve, edhe njerëzit vet mund të bëjnë pjesën e vet. Kushdo prej 3 dhe 3 shqiptar ka në paketën e vet miqve, po e quajmë paketë ose portofolin e vet miqve, ka disa miq që i ka nga vendet e jashtme. Dhe nuk është shumë e zorshme t'i thuash atij, hajde një herë dhe vizitoj Shqipërinë. Po le të mësojmë ditë a ditë se si ne mund të bëjmë sa më mirë këtë punë. Sepse është një kontribut, është një kontribut për gjithë njerëzit. Kalimi i fjalës është marketingu më i mirë. Marketingu mund të bëhet edhe nëpërmjet të promocionit në televizionet e mëdha ndërkombëtare, nëpërmjet CNN apo BBC apo të tjerë. Po, promocioni bëhet edhe nëpërmjet kalimit të fjalës. Nëse në shkolla ka njerëz motivuar, studentë, nxënës që synojnë fillojnë të bëjnë promocionin e territorit të asaj komune apo bashkie, do fillojnë të lëvizin njerëzit. Kemi shumë miq në Kosovë, ne në verë le të ftojmë kosovarët. Vijnë shumë, po mund vinë shumë më tepër. E ndihmër le të shkojmë në Kosovë. Le të fillojmë të shkëmbejmë mes vetëre, mes shqiptarëve. Vizita edhe emigrantët dhe diasporën shqiptare. Por nëse s'ka një komunikim, është shumë e vështirë. Nuk e di si do duhet ju, po ndoshta është mirë javën tjetër ta organizojmë po gradës. Dhe mund të fillojmë bashkë me bashkinë e Pogradecit, pastaj hap pas hapi ne le të ndërtojmë kontaktet, edhe të bashkëpunojmë edhe me bashkia apo komunat e tjera. Me këtë turin tonë të këtyre makinave, do na bashkëngjitet edhe Unioni Supermarketës Shqiptar, po edhe organizata tjera, besoj se edhe Unioni Agjencive Turistike, le të fillojmë javë për javë ta organizojmë leadership forumin mes nesh edhe liderëve të asaj zone apo të asaj bashkie. Le të flasim për gjëra konkrete, për disa gjëra konkrete, jo për shumë teori, po le të flasim konkretisht. Sepse disa përgjegjësi mund t'i marrim edhe ne përsipër. Marketingu i territorit, marketingu turistik mund të bëhet edhe prej nesh, nëpërmjet kalimit të fjalës. Është marketingu më i rëndësishëm që mund t'i bëhet në një vend. Dikur në New York ishin bllokuar investimet një periudhë kohë. Edhe një këngëtarit i lind një ide për të bërë promovimin e gjithë qytetit me këngën I Love New York. Edhe aty jo vetëm u dëfishu investimet, po u dëfishu edhe qytetarët, banorët e atij qyteti. Edhe prej rënimit filloi qyteti shkëlqej. Nuk ishte vetëm një këngëtar, ishte fryma e gjithë njerëzve që thonte I love New York. Le të fillojmë të ngrem, ëh. Jo vetëm si thjesht një këngë, po ose një poezi, po të krijojmë një frymë, e cila është shumë mikpritëse me këtë që vjen në Shqipëri. Mikpritëse dhe këtë sa më shumë për kujdesje. Ne shkojmë, ne jemi ato shqiptarë që shkojmë në vendet tjera dhe kemi goxha për kujdesje. Dhe në vendet e rajonit. Le ta ofrojmë atë për kujdesje që ne kemi tipike tonë, apo mikpritjen që kemi tipike tonë, le ta krijojmë si një vlerë, dhe ta ofrojmë si një vlerë. Kemi së fundit një organ televizie shqipëriare që quhet 77 News. Numri 77 është numri i pamarrimit. I begatisë. Apo jo. Le të kemi begatin lajme, po në lajme të vërtetë, jo në rrena. Se drejtash mund të kemi pas, ku gja bollëk në rrena, po begatin lajme të vërteta, fështirë. Kështu që synojmë të përcjellim sa më shumë të vërteta, nga të vërteta që pak kun përcjellim edhe shprehen, edhe bashkarisht me ju le të përcjellim vërtetat e zonës tuaj. Apo të vendit ku ju punoni, apo ku ju jetoni, apo ku ju studioni. Kush e ka pasion këtë punë, kush ka dëshirë, le të angazhohet.
nëpërmjet procesit një historie personale, aty ku ju jetoni, apo nëpërmjet procesit një realiteti, ashtu sikur është. Pa zbukurime, pa tjetërsime, pa ndryshime. Mund të përsëritet një reportazh për zonën tuaj, i cili është promovues për zonën, apo për fshatin tuaj, apo për qytetin tuaj, apo për lagjin tuaj, kështu me radhë. Mund të përsëritet një ide apo opinione tuaja lidhe me gjithçka që ju mendoni se është e rëndësishme për ta përsëritur, e për ta bërë publike. Synoni që jo vetëm të bëni zëri vetë vetes, por edhe zëri atyre njerëzve të cilët jetojnë bashkë me ju, apo bashkë jetojnë në atë territor ku ju keni familjet tuaja, apo ku ju keni punën tuaj, apo ku keni shkollën tuaj. Te 77 unë besoj se do ishte e rëndësishme t'i linim një hapësirë sloganit fton Shqipëri sa më shumë njerëz, bëjnë ndër vendet tënë, fton Shqipëri sa më shumë njerëz. Që këtë vit, në krahasim me vitin tjetër, mos kemi ma 3 milion e gjysmë vizitorë, por mund kemi 5 milion. E t'ja vendosim se synim vetës, mund kemi 5 milion. Le shtojmë kontributin tonë, një pjesë njërë kontributit do bëjë administrata publike, qëndrore dhe lokale. Po le ta shtojmë kontributin tonë. Sepse kontributi jo një shtumë, është blerë shtuar, pastaj edhe te hapsira e vendet punës. Në moment që ka vendet lira punët, edhe ka më shumë qarkullim. Para është në përmjet të ardhjes vizitorve, ka më shumë përfitime, ka më shumë dobishmëri, për gjithë kënë, për këtë do. Një prej këtyre faseve, në është e rëndësishme është edhe më zdo kokë fases, le ta vendosim këtë sloganin, për këto muaj dheri pakën dheri në tetor. Kjo është një propozime, nëse pasta e rëshela ka... Po. E ka punën më të kolajt, po punën më të shtirë për të marrë vendime. Ashtu si gjithë edhe të hanë, janë të rinjë që të doqironë të flasin lidhje me tema që në përzjevin. I pa që të mbaj kalimin për sot, që e Ermir Xhama, do të flasë në lidhje me korupcionin. Jam bërë pjesë e kësaj lëvizje krejt rastësisht, duke të gjuar për kontributin që kjo lëvizje dha për familjet e prekura nga izolimi i Borës në veri dhe në jug të Shqipërisë dhe nuk ngurova të marr pjesë këtu dhe jam e kam përnder të marr pjesë. Unë kam zgjedhur një temë për të ndarë së bashku me ju sot që ka të bëjë me luftën kundër korrupsionit për një Shqipëri të zhvilluar dhe të begatë. Fjala korrupsion është një fjalë që rëndon përdoret nga të gjithë shtresat e shoqërisë, nga të gjithë njerëzit, qoftë ata të një rangu të lartë, por dhe nga njerëz të thjeshtë, të cilët duan apo nuk duan, janë të detyruar të përballen me këtë fenomen. Vitet e fundit e dëgjojmë shpesh të flitet për të kudo, në rrugë, në kafe, në parlament, në median e shkuar dhe ato elektronike, madje është bërë kryefjala e popullit shqiptar. Sikur pa të nuk mund të bënim dot asnjë gjë. Dhe e vërteta është kjo, ne nuk po bëjmë dot progres, nuk po shkojmë det rrugës europiane për shumë arsye, por një nga ato është edhe korrupsioni. Shqipëria është një vend i vogël, por me probleme që nuk kanë të mbaruar. Her pas here kur dëgjojmë se palët politike arrin në një marrëveshje për të realizuar reformat, duke sikur Shqipëria po merr rrugën e dur, por kjo nuk zgjat shumë. Dëgjojmë dhe shikojmë që shpesh të kemi edhe ndërhyrje nga arbitrat e huaj, nga faktori ndërkombëtar, të cilët me diplomacinë e tyre flasin, bëjnë propozime, takime, bëjnë thirrje, por unë mendoj se nuk është kjo ajo që duhet të bëhet. Unë mendoj se ne shqiptarët jemi ata që duhet të sjellim ndryshimin, duhet ta bëjmë Shqipërinë të pasur dhe pa korrupsion. Besoj se do miratohet gjykata administrative, po kemi prapë diçka tjetër në çështje, e cila duhet të shkojë zinxhir me miratimin e gjykatës administrative. Është diskutimi mbi imunitetin. Mbi imunitetin që kanë zyrtarët e administratës edhe të Republikës Shqipërisë. Duke filluar që te deputet, e duke përfunduar te gjykatësit, prokurorët, hetuesit, policët apo zyrtarët tjerë, të cilët ne ndoshta nuk i dimë tani sa ka apo s'ka imunitet, por kur bëjmë një studim më të thellësishëm mund dalin edhe ato, edhe ca të tjerë me imunitet. Mos e kuptoj, po nuk jam vetëm unë besoj se e kuptoj, është edhe mirë, po janë edhe të tjerë se e kuptojnë se pse duhet të kenë ato imunitet. Se ne kemi një postulat, një shprehje shumë të rëndësishme.
të shkruajtur në muret e gjykatave të Republikës Shqipërisë. Se çdo njeri është i barabartë para ligjit, po kjo është rrem. Kjo është një gënjeshtër e madhe. Se moment që ka imunitet gjykatësi, e gjykatësi nuk është i barabartë para ligjit në krahasim me atë pandehurin aty, apo me avokatin, apo me tjerë, apo me njerëz thjeshtë. Kjo është që këtu fillon ndivimi i demokracisë, e i kushtetutës, e i drejtëve të njeriut. Që këtu? Që këtu fillon marrja në tallje pastaj, e gjithë asaj që ne besojmë në demokraci. Njerëzit lindin barabart. Që kur lindin njerëz, që kur e shohin dritën e diellit me sy. Edhe lindin si njerëz, ato janë barabart, me drejtë të barabarta. Po pse duhet keni imunitet ato njerëz apo privilegje të tjera? Se nuk imuniteti është privilegj, sa dini. Edhe privilegje vetëm në në rendin sklavë bërnar, kishin privilegje caktume për një shtresë caktume. Kishin patricet, kishin plebejt, kishin edhe ato sklavërit cilët emërtoheshin prej veglës punës. Nuk ishte emrin X sklavë, po kishte emrin shati. A i se punën dhe me shatë, i thirshin shati. Po nuk ishte vetëm një. Ishin cind vete që punonin me shatë, e kishin emrin shatë. I cind tjerë që punonin me kazëm, e kishin emrin kazëm. I cind tjerë që punonin me lopatë, e kishin emrin lopatë. A tu mos po kemi në rikëthim në atë lojë rendit në, ku patricët kanë privilegjet e caktume, edhe fillojnë e konsiderojnë vetën si përëndin. Se dikur në atë kohë kështu ishin përëndin. Të pa prekshëm, të pa përshkushëm, të pa verifikushëm, të pa kontrolushëm. Nuk jemi llogari kërkuj. As poplit, as ligjit, as kushtetutës.